Përshëndetje, shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e misionit aktual, po lajmërohemi nga balkoni i komunës së Prishtinës. Temë sot në emisionin aktual e kemi analizimin e respektimit të masave të fundit të qeverisë sa i përket mbrojtjes nga përhapja pandemisë COVID-19. Për respektimin e këtyre masave, në aktual sot do të bisedojmë me të ftuarin tim, drejtorin e inspekcionit në komunën e Prishtinës, Adonis Tahiri. Përshëndetje Adonis, po të rrin distancë kështu. Përshëndetje. Shkaku i pandemis, ndodhemi jashtë, dhe më thonë, kemi distancë, nuk përmoj maska, për respektojmë ato regula të, që i kemi, po të njësim, ndërëm Adonis, me 7 janë vendos disa masa të reja, të paraca kanë njësë mu zbatu, të cilat vlenë dhej me 18 prill. Si është duke shku situata, gjendja për momentin punët, saj përket analizimit, por edhe inspektimit të respektimit të remasa në komunën e Prishtinës? Po, këto masa të reja kanë goditur kryesisht gastronomin dhe duke pas parasysh edhe masa që kanë qenë gjatë vitit e kaluar paka shumë në të njëjtën periudhë, mund të themi që gastronomët e Prishtinës i kanë zbatuar goxha mirë këto masa. Dhe edhe tash nuk kemi probleme tilla, ne i kemi ekipet tona që dalin në teren herë bashkë me ekipet e nivelit qendror e gjatë ditës edhe vetëm, dhe nuk kemi vrejt ndo një shkelje të atil me që ras do duhej të shqiptohej edhe gjumë. Po, sepse vitin e kalum kemi dalë bashkë, atërke atë botë kemi e të sheshit, ka qenë një situatë ma pa njohur, qoftë edhe për institucionet e shëndetësisë, qoftë edhe për ju, po ju si inspektorat keni mjaft inspektime, bo, ndërtimit pa leje, uzurpimit të pronave publike, themi 1 milion probleme tjera. Sa ju ka ngadalësu, ose ju ka vështirësu punën, ose ju ka shty punën, fakti që duhet merrni edhe me inspektime që kanë të bëjnë me respektimin e masave anti-Covid? Po, që nga viti i kaluar, kur veç se i kemi pas masat e para, sigurisht që ka ndikuar shumë në ulljen e ritmit të punëve në raport me temat e tjera, për shkak se këta inspektor që i kemi në fushat që i mbulojnë, që janë sektori rendit komunal, sektori ndërtimit dhe ai i pylltaris, që të gjitha është dashur që të merren edhe me pjesën e pandemisë që ka marrë goxha shumë kohë tek secili prej tyre dhe rrjedhimisht një numër i madh i lëndëve të cilat nuk kanë qenë urgjente, nëse mund të them, kanë mbetur pa u trajtuar ose janë trajtuar me vonesë. Pra, tash më shumë se një vit kemi probleme tilla, mirë po me angazhimin maksimal të inspektorëve të secilit sektor, po arrim që ta menaxhojmë edhe këtë pjesë. Normalisht, inspektimi në kohë pandemie kërkon edhe masa shtesë edhe për mbrojtjen e inspektorëve, do të thonë, cilat janë këto sfida në teren, do të thotë, kur shkoni me pa ajon duke u zbatuar masat në për lokalet ndryshme, se kemi pa gjithandaj Kosovës janë duke u shqiptu gjobë, dikur vetëm për 3 mujt e pa janë shqiptuar 32.000. Në kontekstin e Prishtinës, si është gjendja ato, dhe më thonë? A kemi respektim të masave, a kemi mos respektim tyre? Si të janë ata që nuk po i respektojnë? Po ne në se cilin rast kemi qenë bashk me inspektorët e nivelit qendror dhe me policinë e Kosovës. Me që rast proces verbalit dhe gjobat janë shqiptuar nga ana inspektorëve sanitar të Agjencionit të Ushqimit dhe të Veterinës dhe ne vetëm kemi ndihmuar në atë proces. Për jashtë rastin e subjekteve politike ku kemi vepruar si të vetëm, vetëm si inspekcion komunal, natyrisht me bashkëpunimin që gjithmonë kemi pas me policinë e Kosovës. Me qenë se përmendë gjobat dhe partive politike, sa i përket mos respektimit masave anti-Covid, a i kanë pagu dënimet, a keni informatë? Një pjesë e tyre po, është lëvizja vetëvendosje, Partia Demokratike dhe Alianca për Kosovën e Re, që i kanë paguar gjobat, kurse Lidhja Demokratike, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nisma Socialdemokrate nuk e kanë paguar asnjë gjobë dhe rrjedhimisht gjobat e tyre kanë shkuar në zyren ligjore për të proceduar tutje tek përmbaruesi. Si është këtë ankesën, sepse është folë edhe shumë, por mjaftë në anku
edhe gastronomët për mbyllin, ndërkas jena ketë dëshmitar të asaj situatës sa ka ndodhë gjatë fushatës. Ankesat e gastronomëve në këtë pikë kanë qenë komplet të drejta, për shkak se ishin të njëjtit politikanë që mbyllën gastronominë dhe na detyronin neve dhe policinë e Kosovës që shqiptojmë gjobat e larta për se cilin qytetar, që qoftë dilte në orën policore, qoftë ecte edhe i vetëm pa maskë në përqytet. Kurse në momentin e fushatës, kur ju duhej vota, shëndeti publik doli në rend të dytë dhe si rjedhoj, i kemi këta numra sot, si rjedhoj e kemi këtë numër të madhë të atyre që nuk po e fitojnë betejën me Covidin, janë vjetra raste në ditë që po humbin jetën dhe e gjithë kjo është pasoj e asaj fushate të shfrenuar të këtyre subjekteve politike. Në trego pak, si organizoni aksionet anti-Covid, ti shu eshtu saj përket masave në Prishtinë? A keni një orar specifik, a keni një lagje, ku janë nisnim si mas lagjeve, apo si është plani? Po, nëse e marrë si krahasim vitin e kaluar, në kohën kur edhe informata kishim të pakta e edhe paniku ishte më i madh, të gjithë inspektorët gjatë gjithë kohës janë marrë vetëm me masat anti-Covid, dhe si rjedhoj, si që përmenda edhe më herët, kemi ngecur në trajtimin e lëndëve tjera, thajmë ashtu inspektimeve rutinore që i kemi pas më herët. Kurse tash jemi duke vepruar ndryshe, pjesa më e madhe e ekipeve merren me çështje të zakonshme dhe caktohen disa ekipe të veçanta se cilën ditë ekip tjetër që merren me mbikëqyrjen e zbatimit të këtyre masave. Kur po përmend ekipe, po tengëllon si numër i madh. Ekipet janë... Sa njerëz bëhet fjalë? Në fakt, ekipet janë me nga dy inspektorë, zakonisht një inspektor dhe një zyrtar i inspeksionit. Nuk janë ekipe të mëdha, është numër i vogël i inspektorëve në secilin sektor. Imagjinoj në sektorin e ndërtimit kemi 4 inspektorë të ndërtimit vetëm për gjithë Prishtinën me fshatra, që është goxha sfiduese për shkak se zonat e tyre janë të mëdha dhe inspektimet që duhet t'i bëjnë janë të shumta. Në kohë pandemie që ju merr kohë mundrës burime njerëzore dhe të tjera të komunës, inspektimi se për këtë respektimit masave anti-Covid. Çka do të thotë kjo nëse përkthehet me numër? A keni numër të mjaftueshëm? Nuk keni numër të mjaftueshëm? Sa duhet me qenë? Numri është shumë i vogël në kushtet të zakonshme. Në kushtet të pandemisë, edhe ata inspektorë që janë mbi 60 vite i lirojnë nga detyra, për shkak se kështu janë edhe vendime qeveritare. Dhe nuk është përjashtu mundësia që gjatë gjithë kohës të kemi inspektor mangu edhe nga këta pak për shkak se janë infektuar me Covid. Mund të them lirisht që në base të gjithë punëtorët e inspekcionit deri më tani e kanë kaluar këtë sfidë dhe janë përballur me virusin. Kur jemi tek rrezikshmëria në punë, zjarfikësve ju ka llogarit periudha e pandemisë, policë po, Mësimdhënësve. Inspektorëve të nivelit qendror. Po, inspektorëve komunal. Po, se ke reagu në Facebook, dhe me thonë. Ma di ke shkrujt se duhet me marë masat që dhe këta me marë kompenzimin se për ndryshe kam ju met aty në medalë vetë me bërë inspektime. Kjo është absolutisht e papranushme kjo që ka ndodhë deri tash. Nuk mund t'i vë shumë faj qeverisë tashme, por asaj të kaluarës dhe po pres që qeveria e tanishme të ndërmerë masa urgentisht në këtë veprim, në këtë drejtim, me një vendim të ri, për shkak se ekipi që del për inspektim përbëhet nga inspektori komunal, inspektori niveli qendror, si dhe polici. Ha. Nga kjo treshe, dy prej tyre e marrin shtesën e rrezikshmërisë, kurse inspektori komunal jo. Nuk po flas vetëm për Prishtinë, po për gjithë Kosovën. Për më tepër, është absurde që parësisht punës fisnike që bëjnë, të marrin shtesë të rrezikshmërisë mësimdhënësit dhe zjarfikësit për shkak se ata fare nuk merren me pjesën e mbikëqyrjes së zbatimit të masave. Për çfarë shifre bëhet fjalë? Po është një numër i konsiderueshëm i inspektorëve nëse e llogarisim gjithë Kosovën. Po flas. Gjithë Kosovën dhe shtesat, siç kanë qenë për kategori tjera, nga 100 euro do duhet të ishin njësoj edhe për këtë kategori për shkak se pas stafit shëndetësor,
ekipet që bëjnë mbikëqyrjen e zbatimit të masave janë më të rrezikuara. Pra, policët dhe inspektorët. Në asnjë rast nuk shkojnë të vetëm, as policët, as inspektorët. Ju thatë që keni, a keni komunikuar me qeverinë e Kosovës që përfshin edhe ata, keni afat kohor që keni dhënë? Keni pas më shumë komunikime jo formale gjatë këtyre ditëve dhe kemi marrë zotime që do të veprohet shpejt në këtë drejtim. Për shkak se në të kundërtën është e papranueshme nga ana jonë që ti angazhoj maksimalisht stafin në këtë drejtim, ti rrezikojmë ata dhe familjet e tyre, kurse në anën tjetër shtesat e rrezikshmërisë ti marrin kategori tjera që s'kan bëjnë fare me këtë çështje. Kur jemi tek bashkëpunimi institucional, përmendë inspektorët në nivel qendror, agjencia ushqime dhe veterinës, komuna, Prishtinës dhe komuna tjera, si shkon puna, dhe më thëna, keni pas një sfidë në funksionim së bashku? Në fillim, sigurisht që ka qenë më sfiduse, mirë po tashmë po bëhen më shumë se një vit në këtë punë dhe thajmë ashtu e kemi mësu punën edhe ne edhe ata në raport me virusin. Bashkëpunimi është shumë i mirë, sidomos me policinë e Kosovës, jo vetëm në këtë fushë, po në së cilin rast, por edhe me agjencionin e ushqimit dhe të veterinës, ku për Prishtinën, për regionin e Prishtinës është përgjegjës zoti Emin Gjuraj, me cilin kemi kontakt thuajse të përditshëm dhe kemi koordinim të vazhdueshëm për ekipet tona në teren. A keni shifrat për xhobat që janë marrë? Keni përpëlur në dhënë këto 3 muaj të parë të vitit 2021? Shifrat faktikisht mund të gjende në policinë e Kosovës dhe në agjencion të ushqimit dhe të veterinës, për shkak se xhobat për personat juridik janë shqiptuar në formular të avukut, pasi që edhe inspektor tanë kanë nënshkruar aty, kurse gjobat për persona fizik janë shqiptuar nga ana e policisë e Kosovës. Si data bazë që ndrojnë në këto dy institucione. Si keni, dhe më thanë, planet, e keni nda me ba, themi, inspektime ma rigoroze gjatë së periude me masat e reja, apo janë të njëjta ato, që shdo ditë? Unë thash që jemi në pritje të një hapi të radhës nga ana e qeverisë së Kosovës, për shkak se në të kundërtën ne nuk mund t'i rrezikojmë tutje inspektor tanë që të mbesin brapa me lëndë tjera e të merren vetëm me Covidin, përderisa ju hym në hak si shtet. Do të thotë aktualisht inspektorëve të secilës komunë shteti është duke ju hyrë në hak. Kur flasim për lëndë tjera, ku jeni duke u prek më shumë për shkakun e pandemisë? Ankesat e përditshme qytetarëve, uzurpimi i hapësirave publike, apo edhe ndërmjet ndërtim? Është sektori i rendit komunal që është i ngarkuar më tepër me çështjen e virusit, përderisa sektori i ndërtimit dhe i pylltarisë vazhdojnë njësoj, përjashto rastet kur kemi ndonjë emergjencë dhe ku duhet të thrasim edhe ata për ndihmë. Përndryshe, sektori i rendit komunal në përditshmëri merret me gjitha çështjet tjera që nuk i takojnë ndërtimit dhe me të cilat nuk merret drejt për drejt policia e Kosovës. Cilat janë ato sfidat që i hasni çdo ditë? Do të thonë, duke ashtu edhe elementin e pandemisë. Si është dita e zakonshme një inspektori? Shumë është folë, dhe më thonë, jo, po dalin ditën, nuk po dalin natën, po dalin natën, nuk po dalin ditën. Në fakt, ne... Ti tregojmë shikuzve, zotëria Dënes, sa e komplikum është puna një inspektori? Pavarësisht, nëse përballemi me pandemi, nëse jo, dita në inspekcion fillon në ora 8 të mëngjesit dhe përfundon në ora 10 ose 11 të natës. Gjithmonë kemi ekipe kujdestare, pavarësisht virusit, që punojnë deri në orët e vona të mbrëmjes, si dhe gjithmonë kemi ekipe kujdestare edhe gjatë fundjavës, gjë që nuk ndodh me komunat e tjera. Inspektorët në mëngjes, përveç takimeve që mund t'i kenë me shefat e sektorëve, ata i presin edhe palët tek të cilat kanë vepruar dje. Për shembull, e lën fletëtirjen, e takon mëngjes dhe ja tregon procedurat e ardhshme të së cilës lën, dhe pastaj shpërndahen në për zonat për të cilat janë përgjec. Për shkak se së cilë inspektore ka zonën e caktuar në të cilën vepran. Përjashto ekipet kujdestare, që janë përgjecse për gjithë Prishtinën, dhe pastaj së cilën lënde delegojnë tek inspektori i zonës për katë se ditën tjetër. Po, Adonis, jena në ato minutat e fundit edhe, cilë kështë me qenë apeli jëtë si shefi inspekcionit Prishtinë, sa i përket institucionet përkatëse për mjë ullicu punën, qofë me kërkesat e ndryshme që i keni si inspekcion në ko pandemija?
Kërkesa jon aktuale, tash po flas në emër gjitha komunave, në emër kolegjiumit të inspekcionit, të cilin edhe e përfaqësoj, është që mos t'ju hymë në hak inspektorëve. Gabimi i parë i këtyre politikanëve ka qenë fushata, me çrast është në përkëmbur puna e institucioneve tjera edhe inspektorëve, kurse gabimi i dytë është diskriminimi në raport me rrezikshmërinë që e kanë inspektorët. Në këtë rast nuk po flas vetëm rrezikshmërinë në raport me virusin, por rrezikshmërinë në përditshmëri që e kanë me secilin sektor që e mbulojnë ata. Adonis, faleminderit, më donë zemrë shkaku i pandemisë të përshëndes, faleminderit që ke marrë pjesë në emisionin aktual. Shpresojmë që ta kryeni punën si inspekcion me sa më pak sfida dhe rreziqe sa i përket mbrojtjes nga pandemia COVID-19. Faleminderit tani. Faleminderit për ju. Shikues të nderuar, ka spedicion sotëm të emisionit aktual. Emisionin e përfundojmë me një kronik të përgatitur nga kolegu Besian Beha, e cila kronik flet pikrisht për nisjen e masave të fundit dhe respektimin e tyre dhe mbikëqyrjen e zbatimit të tyre masave nga organet kompetente në Republikën e Kosovës. Ju uroj një shikim të këndshëm dhe vazhdoni të qëndroni me Radio Televizionin e Kosovës dhe me mbështetje nga Xherxhi. Inspektimet të tilla kanë qenë pothuajse të përditshme që nga marci i vitit të kaluar. E pas hyrjes në fuqi të masave të reja, inspektorët komunale ata sanitar do të kryen edhe më shumë inspektime të ngjashme. Kafeteritë e restorantet do të jenë cak i inspektimeve për të parë zbatimin e masave anti-Covid. Për t'i kryer këto punë, Agjencia Ushqimit e Veterinës ka hartuar plan operativ me rreth 90 inspektor të cilët punojnë në teren. Ne kërkojmë që këtyre inspektorëve t'ju vazhduen kontratat e punës deri në fund pandemisë, kudo që hasën shkeles të së cilës mos, ne do të veprojmë bashkë me policinë që vendimet e qeverisë që janë në të mirë të shëndetit dhe jetës qytetarëve ato të jenë të zbatushme tërsisht në tërë territorin e Kosovës. E në anën tjetër, të pakënaqura me numrin e inspektorëve janë komunat. Marë parasysh numrin e vogël të inspektorëve që e kemi dhe fushat e mëdha që fushat e shumta që i mbulojmë, tashmë secili prej tyre duhet merret edhe me mbikëqyrjen e masave për parandalimin e shpërndarjes së virusit dhe kësaj që nga marsi i vitit të kaluar kanë ndryshu komplet edhe natyra punës brenda nesh në drejtori. Veç numrit të vogël të tyre, Asociacioni i Komunave ka edhe një tjetër ankesë që ndërlidhet me inspektorët komunal. Inspektorët e tanishëm, të cilët janë në numër shumë të kufizuar në nivelin lokal, i është hequr edhe shtesa e rrezikshmërisë. Ku edhe neve si asociacion kërkojmë që kjo shtesë e rrezikshmërisë t'i kthehet inspektorëve. Për rritjen e numrit të inspektorëve, zgjidhje ka premtuar Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. Është duke u punuar dhe shumë shpejt do të kemi inspektor shtesë, edhe nga niveli qendror, edhe nga niveli lokal, mirë po natyrisht pavarësisht punës që do të bëjnë inspektorët. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë se kjo është një përgjegjësi e secilit prej neve. Në periudhën janar-mars 2021, vetëm inspektorët sanitar kanë kryer mbi 32.000 inspektime, kanë shqiptuar rreth 800 gjoba për persona fizik e mbi 750 për ata juridikë.